Thank you përshëndetje mishtë të televizionit tonë, mirë që vë takohemi. Ju jeni duke u shëqruar me emision në Bebeve, ku sot doktore ishte uta për ju dhe të spjegoj më shumë rrëth ushqimit shtes të foshnjët. Se me qka duhet filluar dhe kur është kuha më e mirë për të filluar me ushqimin shtes, mund të mësoni vetëm pas pak. Qëndroni me ne. Prinder të dashur, ju përshëndes, sot do të bisedojmë lidur me ushqimin shtes. Pra, me qëfar ushqimi do të fillojmë foshnjën tonë të ushqim, me qëfar konsistence, kur, në qëfar kohë, dhe të gjitha këto brenda këti emisioni do t'i bisedojnë. Sa i përket pytje për tuaj, kur do të duhej të filloni me ushqimin shtes, e, ne do të mundojme t'ju përgjegjemi e, dhe t'ju tregojmë arsyën se kur është mësë miri të fillohet me ushqimin shtes. Duke e ditur se fillimisht foshnja u shqetë vetëm me qumsht, qoft qumsht gjiri apo qumsht formull, ne e dim se natyra ka kryuar këtë gjë përshka këtë pjekurisë së organeve, sidomos ato të tretëse të këfoshnja. Pjekuria e organet të tretjes pra lukëtit dhe zorve, zakonisht përfundon në moshën 3-4 mujshë. Pra ndaj, koha më e mirë për të filluar me ushim shtesë që do tjetë me një konsistencë më ndryshe, pra më të trash, dhe me përmbajtje më tjetër, se sa qumshti, ne preferojmë që kjo do të jetë mas moshës 4 mueshe. Në botë egzistojnë shumë diskutime se kur do të duhet të fillonim, prej moshës 4, 5, apo 6 mueshe. Zakonisht, qumshti i gjirit do të duhej të ipej dinë në moshën 6 muishe dhe me ndohët me përbërësit e ti a i i plotëson të gjitha nevojat qoftë energetike, qoftë përbërëse të uh, uh, ushqimit të foshnje suaj. Por, prapëse prapë, ne do të duhej të diskutonim lidhur me atë se mos do të duhej të fillohi të ushqehej foshnja juaj pak më heret. Atëherë, ne mendojmë se në qofse e shriqojmë fiziologjin e pjekuris, si që thamë të zorve, e po ashtu edhe motorikës së gëlltitjes, apo refleksit të thitjes, së gëlltitjes dhe të frimarës, që do të duhej të ishin në koordinim, ajo do të fitohet mas mui të katërt. Por fillimisht, ne do duhej të duhej t'i dini me dhe shenja, të cilat fosh një vetë na jep, se kur është e gatshme të filloj me ushqim të lojit tjetër, jo vetëm me qumësht. Shumë shpesh ne e shofim se foshnjët e voglja 3-4 muajshe fillojnë të shiqojnë, të koncentrohen në qovëse nëna apo tjetri më bërtypet apo merë lugën dhe ushqehet. Ne e shofim se fmiu zakonisht fillon të qetë jargë më shumë dhe fillon të qapitet me buzët e esaja. Por, kjo nuk do të thotë, nuk është një shej e sigurt që do duhej që foshnja të ushqehej. Pse? se e më heret, do duhej të avlerësonim zhvillimin e foshnjës tuaj. Nëse e kemi një vizit sistematike zakonisht e mjeku, të cilat zakonisht do duhej absolutisht të bëhen në moshën 4 mujshe, përshka këtë konsultave dhe me qëfar t'i i ushqenjë tona dhe a do duhej të fillonim në kohën 4 mujshe, apo 5 mujshe, apo 6 mujshe, bazohemi shumë letë në përcaktimin e percentiles apo lakorës të zhvillimit të foshnje suaj. Ajo të regonë më së miri dhe është indikatori më i sigurt që foshnja juaj a do duhej të startante të merte ushqim shtes, qoftë në formë qulli apo në formë qumshti tjetër. Tani do të diskutojmë lidhur me atës e qëfar konsistencët dhe me qëfar do duhej të filonim të ta ushenim foshnjën ton. Filimisht, do duhet të kemi një gjatë të qartë, që ka në nevojitet në shtëpi të kemi në mënyrë që mos të hutohemi kur të fillojmë ta ushenim foshnjën ton. Filimisht, do të bisedojnim lidhur me pozitën e foshnjës. Pozita e foshnjës gjatë të ushqyrit nëse kemi filluar vës të ushqyrit, do duhet të ishte në 45 shkallë. Pra, në mënyrë që foshnjën të ashiqonim të drejt në sy, të shofim reakcionin e foshnjës gjatë të ushqyrit, dhe gjithashtu mos të vje dherit e këthimi i ushqimit në qovë se është në pozitën e shtrirë. Përveç karigës, e cila mund të shrydzojt edhe për të ushqyrë, mundet edhe vetë shtrati i foshnjës, e një pështetu në do një jastë të këtë madhë, në mënyrë që foshnja juaj të ketë pozitën 45 shkallë, por kurse si në pozitën shtrirë, si që thamë heret. Tjetër gjë, do duhej të kishte një përparse e cila nuk do të alejom të foshnjën të bëhejpis dhe ne të mos nervozohemi zakonisht të gjitha nanat, kemi uh, atë hutin edhe kemi atë pasionin tonë që foshnja mos të jetë përlyer, të jetë pasër, por mos uh, uh, kushtoni shumë vëmendje në pasërtin e foshnjës gjatë të ushqyrit, përshkak se do duhej të ishte në mënyrë spontane të ushqyrit dhe e, fillimisht do t'ju them që trauma e juaj e cila është vetë fakti i fillimit të ushqyrit, mos të jetë e përzirë edhe me djenja tjera të pislëkut apo gjarëve tjera. E përmendëm ma heret se cili, qëfar konsistencit do duhej ushqimi shtes të kishte. Uh, fillimisht duhet ta dini që ushimi shtes uh, uh, duhet të ketë konsistencë të qëllët. Mirë po, shumë, uh, shumë, shumë, shumë shum letë në fillim do duhet të startonim me një trashësi pak më të trashë se qumshti, apo formë jogurti. Pse e themi këtë? Do duhet të denim më heret e përmendëm, sa është i pregaditur uh, fëmiju juaj, apo foshnja juaj, që ta gëlltit, apo ta mërtyp uh, ushqimin shtes, është një gjë shumë, shumë mandryshe se sa qumë shti. Uh, pra, fillimisht e shofim se në qofse foshnja, nga dalë do të di ta bëj rotullimin e gjuhës që është shumë me rëndësi për përtypjen dhe për përbirjen apo gëlltitjen e ushqimit në gryk. Uh, fillimisht, në qofse shofim se foshnja jonë, Uh, kur afrohet luga, ajo tenton që gjuhën ta qëtë jashtë dhe ta bëjë rotulimin e ushqimit, atëre ne e dim se foshnja jonë është e pregaditur të fillohet me ushqim. Pse është uh, ushqimi edhe aq i qollët? Ka dhe një arsye shumë të rëndësishme, përshkak se sistemi gastrointestinal, pra lukëthi edhe zorët, bëjnë tretjen më të letë për derisa uh, qulli është më i holë se sa ushimi i ngurtë. Pra ndaj, ne do duhej të dim se a është i pregaditur edhe sistemi gastrointestinal ta bëj tretjen e këti quli, nëse kemi vend... mendojmë se po, atëre pra startojmë. Tjetër, pse quli i holl duhet të jetë? Arsua tjetër është e eliminimit përgjën, eliminimit të lanjëve apo mineraleve, kripnave të cilat gjindën në ushimin filestar, jo në qomësht, për po në ushqimin filestar që do të bësedoj më vonë, me eliminimin e veshkëve. Pra, sa është sistemi renal apo sistemi i veshkëve, i pjekun në mënyrë që të bëj eliminimin e këtyre materive tjera të cilat deri ma atëherë foshnja nuk ka qenë e njoftuar me këtë. Konsistenca e qullët, pra, e cila fillimisht do duhej të ishte e holë, mund shumë let të tani do t'ju demonstroj se si do duhet të ishte ajqull. Pra, në qofë e marim me lug, luga, shifët që është e mbushur, po, derdhe ajqullit është shumë e letë. Pra, kjo është konsistenca e cila do duhej të filonim të ushqenim foshtjen tonë. Cili do t'ishte ushqimi më i mirë të startohet, apo të fillohet, do duhej të dim që pëmet, apo perimet janë ato të parat të cilat duhet të startohet. Por, në qovëse mendojmë pak më gjërë, cilat pëmë apo perime janë më letë të treqme, atëhere vi në konsiderim mola, darda dhe bananja prej pëmëve, përshka këse pëmët tjera më vonë do të bisedojmë që mund të shkaktojnë edhe alerjitë të ndryshme të ushqimit të cilat më vonë i diskutojmë. Perimet si patatja, karota, brokuli edhe të gjana tjera të cilat do të bisedojmë edhe më vonë, përshkak se janë burimet të mira të energjis, hidrateve të karbonit, proteinave, mineraleve, vitamina B12, atëhere do të duhej të uh, ju këshilojmë të startoni me patate, karot dhe brokli. Këto janë perimet të cilat janë shumë let të treqme, pra më let të treqme për uh, foshnjën tuaj, përshkak se organizmi i foshnjës suaj amidonin të treqme, shumë më letë përshka këtë prodhimit të shtuar të amilazës e cila gjindet edhe në pështymen e foshnjën tuaj. Me qëfar e nësh do duhe i foshnjën ton të fillojmë të ushqem? është të mësë mire të jenë prej gjami, pra të cilat lahën mirë, pastrohen mirë, edhe jo s'ka nevoj të dezifektohen, por të pastrohen me ujtë në zetë. Uh, mirë po, luga, apo piruni i cili nuk është i preferushëm, mirë po egzistojnë në treg disa piru të cilët janë më të gjerë dhe më të butë, ne i konsiderojmë si të mirë në qofë se janë prej përmbajtje së plastikës, plastikës së zirë, apo silikonit. Në treg ka mjaft, mjaftu këto rekvizita të cilat me dëvërtet në lehtojnë punën tonë gjatë të ushqyrit e foshnjës do të duhej të dinim edhe temperaturën, me qëfar temperaturë do të ishte uh, qulli apo ushqimi. Duhet me pas shumë kujdes në temperaturën për shkak se foshnja uh, në qoftë temperatura e ushqimit nuk është prapërsisht e ngjashme me atë të qumshtet që kemi biseduar edhe më herët, e cila do të duhet të ishte rreth 37 gradë, pra sikurse temperatura e trupit, atëherë si të ftoftën apo edhe të nxehtën, ajo do ta refuzojë dhe me të vërtet është pakantshëm në qëse foshnja e refuzon të adini që herën tjetër nuk do të merë atë ushim. Pra ndaj, të kemi kujdes në temperaturën e ushimit. Temperatura ushimit mund të kontrolohet përra fërsisht, s'ka nevoj të përdorën termometer apo gjana të tjera, por përra fërsisht, por gjithmonë do duhej të kemi kujdes për shka këse foshnja do të, ushqehet shumë nga dalë, nuk do të mundet të ngopet ashtu për një kohë të shkurt, ndo do të nevojitën 30 minuta për ta ushqyër. Atëhere, me të Atere, vërtet e egzistojnë edhe disa enë të tjera në treg, të cilat të kanë një farë ngrosi, ashtu me ujtë të ngrotë mrenda, dhe nuk lejon që ushqimi apo qullit të ftofet. Kështu që nëse e me, e me temperaturën e trupit si temperaturë adekuate, ne mund të aprovojmë edhe në qose ne, kurse kursesi me goj, mirë po në paralër apo në lëkurën ku është më endishme, si kurse më herët që kemi për, e kemi provuar temperaturën e qumshtit. Koha e të shqyrit për foshnjën tuaj, do duhej të ishte koha e artë për ju edhe për foshnjën tuaj. Pse po e them këte? Shumë shpesh ndodhë që prindrit, apo nëna më së shumë ti, përshkak se nëna mirët më shumë me këto gjana, e ka të zorshme ta ushqe foshnjën për shumë arsuje. Një arsuje, si që përmendëm më heret, është të bërënit pis, apo për lyria e foshnjës edhe rrethit, mandej koha e cila do duhe shumë e gjatë ishte, mandej është komunikimi me foshnjën e cila do duhe të bëhe me sy edhe me të folur, prandaj, një këshilë. Kur mos e ushqeni foshnjën tuaj në një vendë, pra të ndejes, në dhomën e ndejes e cila gjdo gjë është në regull, por u qeni në kuzhin, e cila është një, një, një lokacion ashtu, edhe ashtu që punohet shumë dhe nuk ka nevoj të brengosini për përlyrje, për parsën e foshnjës e cila do duhet të ishte pak më e madhe të mbulon të edhe krahët, si dhe rezervone kohën tuaj. Ta dini që foshnja juaj nuk e pëlqenë, Në qovë se ju e sforconi të ushqe, duhet të prikni. Gjdo lukë do duhej të vinte mas lukës mas 5 minutash. Ka shumë arsye, ndërto është pse foshnja juaj me dëvërtit është një gjë e re që nuk do të mundet të gëlltitet ashtu si që mendoni ju se shumë shpejt mund të shkaj. Gëlltitja. Pse? Shumë letë foshnja e këthen ushqimin. Ju do të mendoni pse e këthej ushqimin mësë është e ngopun? Jo. Atëhere, ju duhet të bëni një ko të uajen të rezervoni për foshnje të uaj ndoshta edhe 40 minuta dheri një orë, varsisht për i moshës së foshnjës të uaj. Do të shtroj i pytja se me qëfar loj ushqimi të filonim. Ne konsiderojmë për foshnjën, po ashtu konsiderojmë edhe gastroenterologët, konsiderojmë që pëmët janë më letë të treqme dhe është ushqimi më i letë për të adaptuar foshnja në ushqim tjetër apo në ushqim shtes apo një loj tjetër prej qumshtit. Mësë mirje e përmenda dhe më heret është të fillohet me mol, dardh apo banane. Po si do duhej të pregadis një molën? Egzistojnë me dëvërtet në treg edhe ushqime të gatshme, por unë mendoj se shumë është e preferushme të pregadit një vetë pse është një gjë shumë e thjeshtë dhe nuk ju nevojitet asgjë speciale. Pra, mësë mirë do të ishte molla të mirej të bëhej grisha dhe të vendosin në një tengjere me uj, me pak uj, të zihej mirë si kurse komposto. Qka do duhej prej asaj tjetër? Kur gjë tjetër përveç një kullojse të thjeshtë, e cila do të vendosej në enën e gjamit dhe do të bëhej pasimi i saj në përrende, ku të të bëhe një qullë i cili mund të holohet, varsisht prej konsistencës së dëshirushme që do të ushen foshnjen, me langu e mullë së zjerë. Pse po e them këte? Egzistojnë edhe blenderat të ndryshëm, pra thikat të ndryshme, apo coptus të ndryshëm të ushimit, mirë po, në qovë ekonomikisht nuk është aq edhe arritshme, shumë let mund të bëni me këtë pra me një kullojës të thjesht e cila nuk kërkon shumë punë dhe është e shkëllqyër. Ushqimi i parë shtes, pra do duhej të i pej prej anësë prej pembe, por ju pytja juaj do të ishte kur të japim foshnjës, a do të japim në mëngjes, në drek apo në dark. Mësë miri është në qofë se foshnja zgjohet heret, atëher një racion të jetë qomsht, më vonë keni ko ju edhe ta pregadisni ushimin i cili do të duhej të jipej më së mirin do shta ka ora një vjetë apo një mdjetë e para drekës. Më vonë, foshnja juaj nuk është e pregaditur të adini që të kete dhe racionin e dytë apo të tretë, por ushimi, rëndësia e ushimit shtesë, është futja e saj graduale, gjdo dit të ipet vetëm nga një racion dhere dy jaft e para. Pse po e them këte, përshkak se, organizmi i foshnjës do duhej të adaptohej në këtë ushqim tjetër lloj. Racioni i parë, racioni i parë me pem, do duhej të kishte shtesën tjetër 5 deri 6 racione qumësht. Pra kjo është një gjë shumë e rëndësishme për shkak se shumë prej jush pyetni, sa so do duhej qumësht të pinte foshnja 5 mujshe, 6 mujshe, 7 mujshe apo 8 mujshe. Do duhej të dinim se çdo racion shtesë qoftë pem, perime, apo edhe drithna më vonë, vjen duke e zvogluar apo sasin e qumshtit, përshkak se në moshën 7 mujshe apo 8 mujshe, do të duhej të denim se qumshti është në sasi 200-500 ml maksimumi, përshka të probleme tjera të cilat do t'i diskutojmë në qoftë se mirët sasi e madhe e qumshtit. E përmendëm më heret se qumështi qum do duhej të zvoglohaj në sasi, por jo në racione. Racionet e përshtatshme për, për foshnjën tuaj 5 mujshe, 6 mujshe dhe numri tyre do duhej të ishte 6 dheri në 7 racione. Futja e racioneve shtes, apo ushqimit shtes, qoft pem, apo perime, fillimisht, do duhej të shkonte nga dalë, si që ju thash, arsyet janë përshka këtë allergjive të mundshme, e sidomos nëse kemi një anamnez familjare allergjike, si asëm apo ndryshime të lekurës nga në ana e nënës apo e babajt. Pra du, duhet të kemi kujdes. Kjo është arsyja që fillojmë me ushqime të cilat janë hipoallergjike si quajmë, apo ushqime të cilat vështirë reagojnë foshnjet në to në mënyrë allergjike. Nëse e mendojmë numrin e racioneve, do të duhet të dinim që gjdo muj pas fillimit të ushimit shtes, do të duhet të mendonim për racionin tjetër shtes. Nga muj i 5, pra në të gjashti në të shtatin, do të duhet të kalonim në racionet të plota apo tri racione shtesë automatikisht ne do duhet të mendonim në zvoglimin e sasisë së qumshtit apo racioneve tjera, ndërsa racionet në numër total do duhet të ishin rreth uh, 7. racioni i uh, kryesor do të ishte ai i drekës, racioni i darkës, i mëngjezit, ndërsa mes racionet do duhet të dinim që të kemi kujdes të jenë më pak kalorike dhe më të leta për përpunim për shkak se do të duhej të lënë vend racioneve kryesore. Qumshti do të jetë një uh, materie ushqyse e domosdoshme për shkak se kalciumi dhe fosfatet për zhvillimin e kockave është me të vërtetë i domosdoshëm dhe mirët vetëm nga qumshti apo produktet e qumshtit. Por mos do, du, do duhej të mendonim mos po e teprojmë me qumësht. Arsyeja që themi që qumshti do duhej të zvoglohej uh, sasia e tij në bastë të rritjes e numri të racioneve, është përshkak se ka efektin në ngopës dhe përshkak të përmbajtjes e indyrnave, por është i varfur me hekur dhe mineralet të tira të cilat janë të domezdoshme për zhvillimin e drejt të fosh një suaj. Përmbajtja e ushqimeve, si që përmendëm më heret, pra ushqimet prej, si që përmendëm pëmët, kanë shumë elektrolit, pra kri, pra natriumin, kaliumin, acidin folik, të gjitha këto të cilat janë të domazdoshme për një funksionim të mirë të metabolizmi të fosh suaj. Po ashtu janë të mira edhe për shkak të tretjes apo peristaltikës së zorës. Ne do të duhej të kemi kujdes në jashqitjet e foshnjës. Kjo është arsyja që startojmë me ushqim i cili është leti tretëshëm dhe jashqitjet do duhet të ishin njaftë të bolshme dhe jo të shkaktojnë obstipacione të ndryshme. Mirë po, zakonisht të gjitha këto preferenca janë në përgjithsi, eventualisht në qofse kemi nëjfosht me problemit të obstipacionit, atëhere besoj që mënyja ditore e ti do të ishte pakës më ndryshe. Biseduam edhe për racionin e tret i cili do duhet të ishin drithnat, por kjo do duhet të futej në muajin e shtatë, eventualisht, ofër mui para mui të tëtë. Pse po e themi këte? Përshka këtë adaptimit, prej moshës 6 mui e deri në muin e 7, pra kemi do duhej kohë, dy jafshe për tu adaptuar në një ushqim, ndërsa drithnat me të vërtet janë të rëndësishme. Por, kemi problemet e përmbajtjes e glutenit të disa drithnave, që si që është drithi gruri apo misri, por, Në qovëse kemi fillimin në muajnë e 7-8, atëhere foshnja është e gatshme. Në i drifnave preferenca e gjithë që të kemi kujdes në grur përshka se gruri përmban gluten dhe shumë shpesh mund të jetë allergija në gluten dhe problemet mund të qëfaqen shumë heret. Pra ndaj, futja graduale e drifnave do të duhej të fillante prej mui të shtatë dhe gradualisht në sasi më të vogël dhe në një racion vetëm, jo të jenë të pregadituna si kurse biskotat apo gjana tjera të ëmbla të cilat përshpejtojnë edhe reakcionin allergjik të zorës së fosh një stuaj në këtë mosh. Pregaditja e racioneve me perime, racionit të dytë kryesor apo gjellës si ta qojmë dreka, të kemi kujdes në zirjen e tyre. Zirja preferohet të jetë në avull, jo në ujë, pra në avull, Ajo është më e mirë përshka këtë mos humbjes së mineralive të cilat mund të ndodhe në qofse vjederit e zjerja, sidomos e vrolshme. Patatja e cila me të vërtet mund të quhet edhe si ushimi kryesor e cila zavencon edhe drifnat, pra nuk ka gluten dhe është let e treqme dhe do duhet të ishte bazë për ushimet kryesore mund të dhije shtesa me brokulli dhe karota, ndërsa mishnat të cilat janë si burim kryesor i proteinave shtazore dhe hekurit, dhe du duhej të mendonim tek në muin e tet, apo mas muit të shtat të pljot. Preferenca e mishnave, apo produktet të cilat janë burim kryesor i proteinave shtazore, duhet të mendojmë pra si që thamë prej muit të tet, por cili mish është më mirë të startohet. Uh, Filimisht, ne do duhet të përmendim lojët e mishnave të cilat guzojnë të fosh një, uh, një një vjeqe të përdoren. Filimisht, mishi i bardhë i pullës, i cili është shumë më let i tretëshëm dhe ka një burim, është një burim i mirë i proteinave. Më pastaj, po, edhe, po ashtu edhe mishi i peshkut është një burim uh, i proteinave shtazore dhe vitaminave tjera, si që është omega 3 dhe vitaminave A, D, por do duhet të kishim shumë kujdes në anamnezen familjare pozitive në alergji, pra ndaj gjithmonë gjdo ushqim i ri do duhet të bëhej konsulta fillimisht me mjekun pediatër. Mishi i vicit apo mishi i koq është mishi i fundit i cili do duhet të futej në mënyn e foshnjësuaj. Arsyja është e tretëshmëris e cila mund të jetë pak më e zoshme, por me të vërtet është i dobeshëm përshka këtë burimit të hekurit, sasisë hekurit, e cila pakëson edhe përqindjen e anemive të këto foshnje, sidomos në moshën të të mujshe. Por qka në qofse e mendojmë edhe vezën? Shumë pytje lidhën me vezën është janë të rëndësishme kur do duhet të fute i veza në mënynë ditore të foshnjës dhe cila pjesë e vezës fillohet me të. Osh me rëndësi të kusht e vezë të fillohet me njëherë në muen e tëtë, mirë po në sasi shumë të shumë të vogëlë dhe kur jo në kombinim me mishin. Arsye është përshkak të interakcionit allergjek që mund të qfacet të foshnja. Firlimesht pra e mendojmë të kuqën e vezë e cila do dujë vetëm e, tri her në javë të përdoret në sasi shumë të vogël. por kujdes që zirja të jetë shumë e mirë, apo të kuqën e vezë të jetë e zirë shumë përtë. Bëhet troshitja në gjellë, zakonisht në gjellën e cila e, e përmendëm më heret, që është tipo me patate, e, karot edhe brokuli. Por, Qka do të themi e për burimin e yndyrnave. Yndyrnat me të vërtet janë të rëndësishme po ashtu për zhvillimin e sistemit nervor, por cilat janë ato më let të trethshme? Mësë mirë i është të fillohet me vajra apo me ndyr me burim nga bimet, ndërsa preferenca jonë do të ishte vaj i ullirit. Por kur do duhet të fillonim? filimi i dhanjes yndyrnave është rreth muajit të shtat, pra kur veç foshin e kemi të pregaditur në racionin e dytë apo me gjellën kryesore. Gjalpa është prodhim shtazor, por edhe kjo është me rëndësi për shkak të yndynave me të pangopura dhe të ngopura të zinxhirëve të të gjatë. Prandaj edhe gjalpa do duhet të zinte vend në mënyrën e foshnjës, por më vonë, rreth moshës një vjeqe. Qka do të thonim për produktet qumshtore? Produktet qumshtore konsiderojmë e, jogurti apo kosi, djathi, gjiza. Qka është me rëndësi të dimë jogurti apo kosi vet i pregaditu nga ana juj, është shumë më i dobishëm se si sa aj i blerë për shkak se kemi hiren aty apo edhe shiren që quhet lëngu i cili ka shumë disa komponente të rëndësishme që përthithën shumë letë nga zorët e fosh një suaj. Por, gjiza kurse se, mas moshës një vjeqe mund të përdoret. Arsya është e alergjive të leta që mund të paraciten me barkëqitje, apo edhe me vjelje. Do duhej të ishte e, mirë që të flasim lidhun me shtesat, apo e, kripën, sheqerin dhe mëlmesat, tjera. Qka nëse mendojmë, a ka nevoj foshnës të i bëjmë shien më të mirë e, të gjelës apo të pemve me këto shtesa? Unë mendoj se nuk do duhej të bënim shtesa dirim në moshën një vjeqe. Arsyja është se të gjitha produktet, qoftë pëmët apo perimet, kanë sheqernat e tyre, por në formë të tjetër, e po ashtu edhe kripën sa është organizmi i foshnjësua i pregaditur të bëj eliminimin e kripnave të shtuara si shtes, atëhere ne do duhej të ju përgjegjemi juve që tek në moshën 9 mueshe, 10 mueshe, mund të fillohet me ushqimi të cilën ju vete pregaditni për vete që duhet të fillohet edhe foshnja të jetë e gachme të marë. Pra, ushqimi i ngurët është momenti kur filohet edhe me dhe e shtesave, si që është kripa apo dhe sheqeri, por gjithmonë në një mas apo sasi shumë, shumë, shumë të vogël. Në në dashura, unë e di që ju brengos shumë se sasia e ushqimit a do duhej të jetë me bollëk, apo në sasi e cila ndonjëherë nuk jeni ju të knaquna për atë sasi të ushqimit. Pse po e them këte? se shumë shpesh të gjitha nanat dëshirës e tyre më e madhe është që foshnja e tyre të hanë në sasi pak më të madhe, përshka këse bëhet, mendohet se është korelacioni i shëndetit në qëfse foshnja pra racionin si racion e ka të plodhe dhe e përfundon. Mirë po, une mendoj se është e gabushme në qëfse mendoni kështu. Pse, asë një foshnje zakonisht nuk e ka sasin e ushimit të njëjtë. Mirë po, a do duhet të mendonim se një foshnje e cila merë racione me sasi më të vogël nuk është e shëndosh? Jo. Pra, shëndeti i foshnjes nuk mund të bëhet në korelacioni nërmjet të shëndetit dhe sasisë ushimit. Pra ndaj, ju kisha këshiluar që sasin e ushimit të foshnjës suaj mos të mërë një kur në konsiderim. Filimesht, sasia adekuate do të ishte rrëth 50 ml apo 100 ml për racion. Pra, gjdo fillim është në sasimat të vogël dhe më pastaj vje duke u rritur. Deri njën, 100 ml për racion fillimisht në muajin e parë. Por, qka është me rëndësi? Ndo shta juve ju duket jo ashtu në regull që themi që sasia nuk ka aqë rëndësi për shëndetë, por unë ju tregoj këtë përshkak se analiza që është bërë në tërmjet të kvalitetit të qumshtit apo kvalitetit të ushimit dhe dhenja e kalorive është më rëndësishme se sasia. Nëse ju i përmbajeni orarit apo ushqimeve të cilat ne i konsiderojmë si kalorike apo shumë të vleshme me minerali dhe vitamina, atëherë unë besoj që do të keni një fëmi të shëndetshëm. Pra, mënyja ditore e një foshnja apo një fëmije, qoftë edhe a i mbi një vjeç, do të duhej të ishte e larmishme. Në përgjithsi, pra, të ketë në përbajtjen e saj, duke filluar prej mineraleve, vitaminave, yndyrnave dhe proteinave të cilat janë shumë të rëndësishme për zhvillimin e fëmijës suaj. Qka nështë qofse ju e vreni shumë shpesh ka ndodhë në ndonjë në kopsht apo dikun tjetër në qofse i keni bërë një observim të fmive të tjerë, keni vrejt që këj fmi do shta në sasimet mave hanë, nërsa fosht foshnja juaj jo, apo fmi ju tjetër shumë aktiv merë vetëm një lukë, dy lukë, mirë po duket shumë më i plotë dhe apo më i shëndeshëm se fëmija juaj, atëhere me të vërtet ju këshilloj që kur më së bëri krahasimin e fëmive të tjerë me fëmijën tuaj. Pse po e them këtë? Përshkak se është rëndësia më e madhe dhe faktori këq i cili uh, të regon për shëndetin e një fëmije apo ushqyshmërin është konstitucioni apo genetika, e cila uh, tjeshtë vlerësohet apo karakterizon metabolizmin i cili të disa fëmi është shumë ma i shpejtuar dhe a i fëmi do të kërkoj shumë më shumë në sasi të haj dhe të duket shumë ma i haj shumë se sa fëmia tjetër. Pra, në përgjësi, do duhet të marim për bazë konstitucionin genetik të fëmi suaj, lojen e ushimit përshkak se 50 ml apo 100 ml një ushimi hiperkalorik i cili përmbat prej mishnave apo indyrnave, nuk mund të krahasohet me 300 ml të një ushimi i cili është hipokalorik. Pra, shumë me rëndësi është edhe kvaliteti i ushimit i cili i ipët të mistuaj. Kshila ime do të ishte ushim i larmishëm, me të gjithë përbër, gjith përbërsit që i përmendëm më lartë, pra minerale, vitamina, yndyrna dhe mështë, proteina në sasin të cilin e dëshiron fëmija juaj. Racionet zakonisht përbëhen prej tri racioneve kryesore dhe zamrave, prandaj s'keni nevoj të shqetësoheni se sa so sasi fëmija po merë dhe a do të jetë i shëndetëshëm fëmija juaj dhe a mjafton ajo sasi. Në fond, foshnjë, apo fëmija juaj do të bëj edhe ndikimin e ti, do të ketë një ndikim shumë të madhë, qoftë në ju ndoshta edhe në retin, në qoftë se ai e prezenton karakterin e ti i cili do tjetë indryshëm dhe do avërim të avërim tek ma shumoshës dy vjeqare. Nëse ju e vreni që një fëmi apo fëmia juaj kërkon më shpesh dhe në sasimat të vogël, ju kësha lutë që s'keni nevoj të brengoseni, pra është një fmi me një konstitucion dhe me karakter të tilë, i cili është fmi kureshtar dhe nuk ka dëshirë të merë sasi të madhe dhe të ngopet në racionet të ralla. Pra ndaj, unë mendoj se gjdo gjë e cila bëhet nga ana jush të bëni lidhun me fëmin apo foshnjën tuaj në bazë të juajin, atëhere gaboheni. është shumë e zërshme. Me të vërtet, prindrit, zakonisht të gjithë prindrit, tentojnë që edukatën e tyre të ushqyërit mundohen tja u transmitojnë edhe fëmive të tyre. Por, ndo ka sukses, dërsa ndo jo. Pra ndaj, ju këshiloj që të adaptoni dhe të njohni fëmin tuaj më mirë. Shpresoj që nëse i përmbajni këtyre këshillave, sa do të thjeshta që janë, ndoshta nuk janë edhe aqë profesionale, por të cilat mund t'i merni edhe nga pediatri tuaj në vizitat të cilat du duhej të bëheshin qysh në filimin e ush, ushqyrit, apo në analizën e, lakorës lakurës e rritjes dhe zhvillimit të e, foshnjës apo fmis tuaj një vjeqar, atëherë mendoj se do të ngelini të knaqura nëse vetëm e mendoni larmishmërin e ushqimit të cilën do duhet duhet afroni fëmisë tuaj. Për të kriuar një edukat të ushqyrit të shëndetshëm dhe një zhvillim të fëmisë tuaj ashtu qyshtë duhet, së pari do duhet të keni një huri, edukim dhe durim shumë të madhë. Pra ndaj, shpresoj që sa do pak ju ka ndihmuar edhe kjo emision.